Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka bashkëbiseduar me banorët të zonës së Shëngjinit, të cilët e njohën kreun e opozitës me situatën e rëndë ekonomike, papunësinë, varfërinë që sa vjen në shtohet e deri tek pamundësia për të blerë ilaçet në spitale. Banorët shprehen të zhgënjur se askush nuk i pret e askush nuk i dëgjon për hallet dhe problemet e tyre. Kryetari i Partisë Demokratike theksoi se ata nuk mund të dalin më para shqiptarëve, sepse nuk kanë mbajtur asnjë premtim. Madje e kanë çuar vendin drejt humnerës ekonomike. Po s'kanë se si të vinë para shqiptarëve. Çfarë do të thonë shqiptarëve? Që u premtuan 300.000 vende pune dhe tani që po mbushen 2 vjet, jo vetëm s'kemi hapur asnjë vend pune, po kemi shkaktuar papunësinë më të madhe në 20 vite. Çfarë do të thonë shqiptarëve? Që u premtuam se do të ulnin çmimin e energjisë elektrike, po ju arritëm atë. Dhe ju kemi vënë faturë afrofe bikurisë shqiptarëve që nuk kanë se me çfarë të paguajnë. E tani duan t'ju marrim edhe shtëpit, nëse s'paguajnë faturat. Çfarë do t'i thonë shqiptarëve që u premtuan për shëndetësi falas dhe sot pensionistët po i marrin dhe ilaçet me listë? Çfarë do t'i thonë shqiptarëve që u premtuan se do t'i ulin taksat, kur në fakt të gjithë sot paguajnë më shumë, fitojnë më pak, jetojnë më keq? Sa më shumë afrohet 21 qershori, tha Basha, aq më shumë dyshja së keqes që pllakos vendin, Edi Rama dhe Ilir Meta, shprehen panikun e tyre për ndëshkimin popullor. Në mënyrë të paprecedent, theksoi lideri opozitës, tani që nuk bëjnë dot më premtime, sepse premtim mashtrimeve të tyre u doli boja, ka nisur të kërcënojnë qytetarët se duan të marrin edhe pushtetin e fundit që u ka mbetur e do ta përdorin atë për interesat e tyre. Paniku për humbjen e zgjedhjeve i ka bërë të thonë marrëzira, çmendurira. Po nuk votuat për kandidatin ton, nuk do keni ujë, ju thon shqiptarëve. Shqiptarët po qeshin me këta shaklabana, si që thoshtë e gjeqë fishta. Pra nda e shtë rëndësishme të bashkojmë i të gjithë, e ti të regojmë me 21 qëshorë, kush janë pronarët e vërtetë Shqipërisë? Qytetarët shqiptarë, apo Edi Rama dhe Ilir Meta? Jam i bindur se bashkimi ju do të qojë mesajnë më të fortë, të nga Shëngjini e nga mbarë Shqipëria.